një ditë e bukur edhe me diell, ashtu si kur se janë edhe lutjet tona në këtë ditë të bekuar të Ramazanit, që tjetë e ardhmja e Shqipnisë tonë të shtrajt. Plot diell, plot dritë, plot zhvillim, plot përparim, plot siguri, plot mirëqenje për njerëzit në përgjithësi. Erdha sot për të kryer një detyrim moral, qytetar, dhe një obligim kombëtar mbi të gjitha, dhe njëkohësisht për të dhënë një mesazh për të gjithë qytetarët që të dalin dhe ta kryejnë këtë obligim dhe këtë detyrë që në fund të fundit kthehet në një mirësi edhe një shpresë për familjet e tyre, për fëmijët edhe për të ardhmen e vendit tonë. Zoti e bekoft Shkodrën, e bekoft Shqipërinë edhe me zemër të mirë inshallah. Keni ardhur bashkë me veshjen tuaj, është një mesazh me shumë kujt ose mund të shitar edhe laik, po besoj është një mesazh me shumë apo. Patjetër, myftiu i Shkodrës se ka jashtë drejtu besimtarëve edhe ditën e xhumës nga mimberi i xhamisë së Parrucës që të dalin dhe të votojnë. Dhe është shumë e rëndësishme që ne të gjithë së bashku nga çdo post, të çdo pozit ku jemi dhe ku shërbejmë, dhe jemi të gjithë së bashku për interesat të mëdha të kombit. Në këtë rast, unë mendoj se është një obligim kombëtar mbi çdo gjë tjetër dhe kemi për detyrë që të përgjigjemi interesit të vendit.